Tani regjia do me regjin do tentoj të lidhem me dy koleg nga Bostoni me gazetarin Flamur Veza, i cili është një prej gazetarëve më të njohur të kronikës në vend, dhe kanë ndjekur me holësi procesin e vettingut dhe ka qenë një prej kontestuesve kryesor për mënyrën se si është bërë vettingu selektiv në Shqipëri. Do të kem gjithashtu edhe zotin Basir Qollaku në Skype dhe ato për të folur pikrisht mbi reformën e drejtësi. Zoti Vezaj, në qofë se më dëgjoni, mirë mbrëma. Mbrëma, qime, si jeni? Kam parë një, me gjithë se jetoni në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, të shikoj që e ndjek me shumë vëmendje ato se çfarë po ndodh në Shqipëri kryesisht me reformën drejtësi. Kam parë një status tëndin, kur jepni disa konkluzione dhe keni në fakt keni ripostuar një shënim tuaj të vitit 2017. Pyetja e parë është konkrete. A keni ju një gjykim tuaj se çfarë e shtyu ambasadora amerikane Yuri Kim të fliste për komplot kundër reformës së drejtësi? Komplot në fakt si pasaj i ndërtuar mbi llafe, nuk dha prova, por gjithsesi edhe për faktin se është hera parë që një diplomat e këtij niveli bën reagim publik mbi thashë themi, gjithmonë burimi sa ishin fjalët, pra tha ka fjalë se ka një komplot, gjithsesi është i rëndësishëm mendimi juaj se çfarë ka shtyr ambasadorin amerikan të flasë për komplot apo marrveshje prapa krave mbi reformën drejtësie. Dhe kur flitet për komplot ndaj reformës së drejtësi, pjesa që ka pala që ka pjesën e Luanit është majoranca pasi kontrollon gjithçka. A keni një gjykim tuaj? Së pari, faleminderit për ftesën dhe ju uroj suksese në këtë dritaren e re të medjave në Shqipëri. Të falenderoj. Në fakt unë i kam ndjekur vazhdimisht që ashtu siç e thatë edhe ju. Regjia Spider 3 edhe me sotin Qollaku. Po. Edhe me deklaratën e ambasadorës Kim, por në fakt ideja është që politika, të themi drejtën, që në vitin 2017, kur nisi, po themi, formimi kësaj trupe të re të institucioneve kushtetuese si KLP, KPA-ja, KPK-ja, ose Komisionet e Posaçme të vlerësimit të figurave të prokurorëve, në fakt të them të drejtën, për mendimin tim, që në atë kohë ka qenë i nxituar. Dhe mendoj që përveç se ishte i nxituar, ishte thjesht edhe për të mbaruar, si thua, të kalojmë radhën sepse në ngeci, dhe nuk kanë bërë verifikimet e nevojshme. Nuk mendoj se ka një, ndoshta nga aspekti politik mund të ketë një komplot për të bllokuar reformën zgjedhore më shumë se sa reformën në drejtësi, për shkak se në reformën drejtësi tashmë janë krijuar institucionet kushtetuese dhe nuk mendoj që do të gjenë alibi për të penguar apo për të ndërprerë punën e këtyre komisioneve të cilët kanë shqyrtu deri më tani thuajse një të tretën e gjyqtarëve dhe prokurorëve dhe subjekteve të këtij ligji në gjithë Shqipërinë. Domethënë rreth 245 personave të cilët ju kanë nënshtruar këtij vlerësimi. Dhe mendoj që reagimi i ambasadorës më shumë mendoj që ka qenë për bllokimin e reformës zgjedhore se sa reformës në drejtësi, se tashmë janë krijuar, nuk e kuptoj se për cilët reformë drejtësi po flitet, ku gjykata kushtetuese tani dihet që është bllokuar për nga aspekti politik. Krimet e këtyre institucioneve, po themi KPA-ja, këto të vlerësimit të prokurorëve SPAK-ut, këto janë ngritur. E vetmja gjë është që kanë ngjetur pezull, them, është fakti i krimit të gjyqtar, po themi trupës gjyqësore të gjykatës lartë dhe gjykatës kushtetuese. Që kjo mendoj që është pak a shumë politike dhe mendoj të kjo pjesa është ndoshta është veçuar edhe reagimi ambasadorës. Por t'ju kthejmë ndoshta në çfarë se më lejon. Megjithatë për të ndihmuar pak në me informacion. Nuk është se ambasadorja Yuri Kim deri në këtë moment, qoftë ambasadori pasardhës, kanë shprehur qoftë dhe një herë të vetme shqetësim për mungesën e gjykatës kushtetuese apo gjykatës së lartë. Ka pasur her pas here thirrje nga presidenti i Republikës dhe nga opozita se Shqipëria nuk mund të vazhdojë pa gjykatë kushtetuese. Reagimet kanë qenë të buta dhe shumë të vakta në mënyrë veçantë nga trupi diplomatik në Tiranë. Ajo çfarë më bën përshtypje është fakti se shqetësimi i ambasadorës amerikane për një komplot prapa krave ndaj reformës në drejtësi ka ardhur pikrisht në ditën kur ambasadori amerikan Yuri Kim nuk është pritur në presidencë nga presidenti Meta, por është pritur nga një prej këshilltarëve të tij. Zoti Vezaj, a mund të jetë kjo një deklaratë për të sfumuar në fakt një lajm tjetër? Një lajm i prodhuar për të harruar një lajm? Nuk mendoj që të them se përgjithsi ambasada amerikane në Shqipëri ka qenë shumë e drejtë për drejtë.
dhe ndoshta ambasadorja Kim është pak si thua është erë në detyrë dhe ndoshta ka filluar tani të kuptoj më shumë se çfarë lojra bëhen në politikën shqiptare që ne tashmë e dim këtë histori. Por nuk mendoj që por dua tri argumente juaj. Ju mendoni se ka lojë kundër reformës së drejtësisë apo jo? Të them të drejtën, bllokimi i gjykatës kushtetuese ose krijimi të anëtarëve të gjykatës kushtetuese apo edhe loja që është bërë me mërimin e një antari, pastaj e shkarkuar nga KPA-ja, mendoj që kjo ka qenë loja që po vazhdon edhe tani të krimin e gjykatës kushtetuese. Por unë mendoj që gjithmonë është loja tek politika, mendoj për krimin e këtyre eventeve vakante, ku dihet tashmë edhe përplasja e presidentit të Republikës me zotin Dvorani. Dihet rasti se kush e mbron zotin Dvorani apo kush ka po e gjen mbështetjen, po themi politike të qëndrimit të tij në detyrë apo edhe problemeve tjera ligjore. Dhe mendoj që më shumë te kjo pjesë mendoj që është ndoshta dhe ambasadorja kërkon që të filloj procedura sa më shpejt e krimit të trupës gjyqësore të gjykatës kushtetuese. Për shkak se nuk mund të rrimë një vend si Shqipëria me gjithë këtë po themi me këtë zvarritje të proceseve në Shqipëri, qoftë edhe të abuzimeve mendoj të qeverisë të cilat duhet drejtohen gjykatës kushtetuese pa një gjykatë kushtetuese ku populli mund të kërkojë të drejtën e tij apo qytetarët të kërkojnë drejtën e tij për të ankimuar apo të kërkuar një gjykim të drejtë. Se mendoj që ndoshta kjo pjesa është tek pjesa e politikës apo edhe ndoshta ambasadorja ku ka kërkuar që të vazhdojë ritmi i krijimit i ngritjes së trupave gjyqësore pranë gjykatës kushtetuese për shkak se shumë çështje presin për të gjykuar në gjykatën kushtetuese, qoftë edhe rasti i fundit për teatrin. Dhe mendoj kjo pjesë ka qenë. Unë nuk e di sa mund t'i kthehemi tek pjesa e sa mund të ndikoj deklarata ambasadorës në rastin e pezullimit nga detyrat të antarit të KPA-s, zotit Luandaci. Kjo mbetet për t'u pa, sepse mendoj që duke u rikthyer atij shkrimit që kam bërë në 2017, pikërisht në qershor të 2017 në lidhje me zgjedhjen e antarëve të KPK-s dhe KPA-s, ku kanë vënë theksin se disa prej tyre kanë probleme shtetësuese në lidhje me ligjin dhe ja që tani po dalin disa prej tyre. Dhe mendoj ndoshta është edhe ky fakt se thjesht për të inkurajuar antarët e KPA-s që të vazhdojnë detyrën, pavarësisht problemeve që mund të kenë individ caktuar. Zoti Qollaku. Mirëmbrëma Basir. Besoj po e ndiqni debatin. Do të kishim në lidhje direkte edhe ish ministri i drejtësisë zotin Ylli Manjani, i cili ndodhet në palas, një prej zonave në fakt më të mira të Shqipërisë, por për shkak të mungesës së energjisë elektrike në këtë zonë, në këtë perl të jugut, si duket zoti Rama ka vendosur që jo vetëm t'i mbajë mbyllur turizmin shqiptar deri me 1 apo me 8 qershor, por t'i mbajë edhe në errësirë. Pra kemi të pamundur të lidhemi me zotin Manjani sepse argumenti i tij është nuk ka energji elektrike dhe nuk ka internet, pra nuk ka se lidhet me Skype. Zoti Qollaku, çfarë është ju sipas jush ambasadorin amerikan të bëte një reagim ndërtuar ngritur mbi një thashatem? Zoti Pega, të gjithë e kanë planuar, qoftë ndërkombëtar, që ajo që ne kemi thënë reformë drejtësi në Shqipëri është një eksperiment. E nuk mbetet aktor vendas dhe i huaj që nuk e ka thënë këtë. Se si ne duhet të presim sukses nga një eksperiment që nuk është bërë në asnjë vend tjetër të botës, por për botën Shqipëri, ku nuk kemi asnjë trashëgimi të shëndosh të drejtësisë, përpjekja ishte për të bërë diçka ndryshe. Pra, ajo që nisi në Shqipëri, ku dy një çift mesida do prodhonte një fëmijë të shëndetshme si reforma, jemi në një rrugë pak iluzive. Mund të thoja që ambasadori amerikan Yuri Kim ka trashëgimi dhe arkiv të shëndetshëm dhe të mjaftueshëm në ambasadën amerikane në Tiranë të praarsit të saj, zotit Lu, që ka qenë ndër donatorët diplomatik kryesor për intensitetin e bërjes së kësaj reforme. Mbështetja e pandërprerë dhe vazhdueshme. Duhet kujtojmë që mungojnë vetëm 2 muaj, ku ne duhet të bëjmë 4 vite nga votimi i kësaj reforme. Dhe çfarë ka ndodhur? Në çdo profesion, në çdo punë, në çdo zanat ka një bilanc, ka një inventar, ka një vizë dhe ne shënojmë rezultatet. Cili është rezultati i asaj që kemi marrë deri më sot? A kemi ne një drejtësi më të pavarur se më përpara? A jemi më afër apo më lart Bashkimit Evropian, Shtetet Bashkuara në standarde dhe modelet e drejtësisë? A kemi sot më tepër zyrtar, pushtetar dhe politikan
të dënuar se sa kishim më përpar. A kemi sot njerëz të administratës, qoftë edhe të sistemit të drejtësisë, të cilët janë përballur me ligjin dhe drejtësinë për shkak të abuzimeve më shumë se sa kishim më përpara. Në këtë rezultat ne jemi deficitar shumë herë më tepër, por kemi një regres. Ai kemi dosjet e zhumshme, të cilët i rrinë larg gjithmonë më tepër spaku dhe gjykata speciale. Kemi një frikë të re të shtuar. A kemi një teprim ndikimi të kryeministrit, të ministrave të mazhorancës apo të ekipit të kryeministrit ndaj prokurorisë posaçme, gjykatës posaçme? A kemi ne sot vendime të vetingut që i bëhen si fasoneri, shkojnë nga zyra një ish-ministri apo një sekretari në duart e trupës vendimase, e cila mund t'i lexoj një ditë përpara për të mos bërë gabime leksikore? Këto gjëra nuk janë sa që theme. Kjo është thelbi i asaj që unë mendoj që ambasadora nderuar duhet ta kishin informuar me emergjencë ekipi i ri apo i vjetri ndoshta ka akoma tekstet e vjetra. Ambasadorja e di shumë qartë se kush është vendimase. Është mazhoranca, është kryeministri, është ekipi i tij, i ri apo i vjetër. Ta e njerëzit të cilët e kanë në dorë. Një pyetje të thjeshtë mund ta bëj kushdo nga ne. Nëse gjykata speciale, nëse prokuroria speciale, nëse kjo reform ka rezultat dhe funksionon, kush do t'jenë objekt dhe subjekt i saj? Kush do t'jenë njerëzit e parë që do të shkojnë të akuzuar, të pandehur, do përballen me drejtësinë? Do t'jenë ata që ne do të kemi një vendim gjykata nëse është i fajshëm, i pafajshëm dhe do të dënohet? Do t'jenë pikërisht politikan, pushtetar, zyrtar? Atëherë, kush është interesuar të mos funksionojë? Asnjëri prej nesh, prej qytetarëve shqiptarë nuk ka kokën interesi që të zgjasë edhe në sekonda mos funksionimi këtyre institucioneve apo i kësaj reforme. Kemi, sigurisht, kemi njerëz që përfitojnë nga kjo. Dhe shqetësimi, mendoj unë, duhet kishte qenë në detaje. Ne kemi, kolegu dhe bashkërisht e dim që kemi raste kur profesor omenos të organizmit ndërkombëtar që është mbikëqyrës aty, rekomandues, verifikues, ka heshtur për raste flagrante dhe ka folur për raste limonat. Kjo është një lloj informacioni ku ndërkombëtarët e kanë pasur njeriu në tyre, le të themi, brenda ekipeve dhe nuk i kanë marrë fort në konsiderat. Kemi largime për të njëjtin standard, për të njëjtin problem, për të njëjtin fakt, për të njëjtën dëshmi, kemi gjyqtarë dhe prokurorë që janë larguar dhe po për të njëjtat kemi gjyqtarë dhe prokurorë që kanë qëndruar. Për Dvoranin dhe Prelën janë të pamjaftueshëm 100.000 euro për të larguar nga detyra nëse nuk justifikohen, ndërsa për Sedaren, Trenovën, Dollapin, për prokuror cilësor dhe tërësisht të ndeshëm, edhe 2.000 euro apo 1.500 euro janë shkaqe tërësisht të rënda dhe duhen larguar nga detyra. Pastaj kemi edhe probleme të cilat bërtasin dhe ne nuk i vëmë në dukje. Ora, kjo është bërë ta komisione, qoftë KPA-ja, qoftë KPK-ja, vetë hetojnë, vetë gjykojnë, vetë marrin vendim. Është edhe prokurori, është edhe gjykatë. Po institucionet e tjera, të cilat ne i kemi akoma në detyrë, inspektorati i kontrollit pasurive, se kjo është bërë si imobilar reforma. 2 metra shtëpi më shumë, 1 metër bërë më pak. Këto institucionet, të cilat i kanë certifikuar më herët si të rregullta dhe kanë ngelur në komisione apo në sjelltës, e gjithë ky mishmash nuk është mungesë informacioni, besoj. Është një lloj kurthi. Pyetja është zoti Çellaku, pyetja është njëjtë edhe për ju edhe për zotin Vezaj. Ka pasur një ngutje dhe padashë jemi në këto shkelje të anëtarëve të zgjedhur në sistemin më të lartë të drejtësisë apo qëllimisht ndërkombëtarët OMN-ja kanë mbyllur syt për të pasur mundësi që të ketë ndikim mbi këta anëtar të cilët vendosin për fatin e drejtësisë. Pra, janë zgjedhur qëllimisht me njoll që më vonë të ketë mundësi të bëhet presion, apo paraardhësi i zonës skime. Donald Lu ka kërkuar ta mbyllë sa më shpejt këtë proces për ta konsideruar edhe si sukses të vetën dhe gjatë përshpejtimit të procesit kanë kaluar këto shkelje. Pega, nuk e di nëse... Po, Muli? Ok, nëse më lejon Basiri... Në fakt, unë mendoj që edhe në vitin 2017, po të njëjtin mendim kam pasur që kjo është një thjesht një nxitim. Një nxitim dhe mendoj që përveç nxitimit, më pas duke ndjekur rrugët më mbrapa, qoftë nga avokati i popullit,
OMN-ja apo Komisioni HADOK, mendoj që asnjë nga këto institucionet, vetëm për faktin që ta mbyllim, sepse po na u zhatët shumë kjo histori, nuk kanë kryer asnjë verifikim të mundshëm, siç po bëjnë anëtarët e KPA-s tani ndaj gjyqtarëve dhe prokurorëve. Është e turpshme të mendosh që një gjyqtar, për të themi si rasti i Luan Dacit, Valbona Sanxhaktarit, Alma Vokopolës, Roland Ilias, Olsi Komiçit, Firdevs Shulit, e të tjerë që të cilët kanë background ose kanë qenë nën hetim nga prokurit, kanë qenë të pandehur për akuzat të ndryshme, qoftë në vjedhje, falsifikim dokumentash, shpërdorim detyre, kanë pas akuzë për pengim të hetimit të drejtësisë. Dhe këta individ, tashmë gjykojnë prokuror, po kanë pasur, akuzë, kanë pasur akuzë, pas ka pasur vendim fajësie ndaj tyre. Më fal, zoti Peka, këta antarë që unë përmena me ëmbër dhe të tjerët si këta, qoftë edhe kryetaria Genta Tafaj apo Natasha Mulaj, kanë shkarku persona vetëm për shkak të lidhjeve, po themi familjare, po një gjyqtar është shkarkuar se kishte kunatin të dënuar për prodhim dhe mbajtje të lëndëve narkotike. Më falë, më zotri, si mund të shkarkosh njërin për prodhim dhe mbajtje, pse ka kunatin të dënuar për prodhim mbajtje në lëndëve narkotike të shkarkohet? Ose keni prokuror nga Hasi, që juve e njifni shumë mirë, u shkarku nga detyra vetëm për një takim të papërshtatshëm me individ që kishte qenë i akuzuar për mashtrim, që edhe individi i cili e ka takuar është bashkëvendas i tij, dhe ai u shkarku nga detyra. Po si mund mos të rrinë detyra atër zonja Natasha Mulaj, ku i vllai i saj është i dënuar për vrasje me 23 vjet burg. I vllai është arrestuar për lojrat e fatit. Rasti i Valbona Sanxhaktarit ka qenë akuzuar për shpërdorim detyre dhe sot gjykon prokuror dhe gjyqtar si rasti i Dollapit, Gendrenovës, Antoneta Sovdarit, i shkarkojnë për çfarë? Për mos pagim taksash. Më fal, për zonja Tafaj, çfarë taksash ka paguar gjithçat kohës të bizneseve familjare të bashkëshortit dhe për këto që i kërkojnë llogaritë të tjerëve? Dhe këtë themun, të gjithë persona që përmena, të gjithë kanë qenë të akuzuar vetë personalisht, ndërsa më gjej një prokuror dhe gjyqtar që shkarkun detyra, që mund të ketë qenë i akuzuar për me 2-3-4 raste ose për këto raste që përmenda unë dhe Basiri, flas Dollapi, për çfarë? Dhe këtë them unë që duke qenë se ata u nxituan në atë kohë, avokati i popullit duhet mbaj përgjegjësi mendoj unë, ish avokati i popullit, OMN-ja dhe Komisioni Kuvendit HADOK, të cilët nuk kanë bërë asnjë verifikim për persona konkrete. Pyetja është konkrete, zoti Vezaj, u nxituan apo vepruan qëllimisht në këtë formë për t'i pasur më vonë nën kontroll që të ndikojnë reformën drejtësi? Shiko, edhe versioni i dytë që përmendi ju nuk përjashtohet, të jemi sinqertë, sepse ishte ministri Fatmir Gjafaj, është i njëti që ka krijuar gjykatën e krimeve të rënda në vitin 2004-2005, dhe është po i njëti Fatmir Gjafa që ka krijuar edhe këto institucione tashmë kushtetuese. Dhe unë nuk shpresoja që në fillim se në ngritjen e këtyre reformave nga individ të caktuar, ose rasti Gent Ibrahimit, i cili ishte antar i Komisionit për Reformën Drejtësi dhe tani mori postin detyrë në drejtues. Nuk po themi që e ndalon. Po të paktën me çfar morali, ndoshta mund të çndrojë edhe kjo që thoni, sepse duke pa vendimet me dy standarde selektive ndaj prokurorëve dhe gjyqtarëve, mendoj që disa nga këto anëtarë të KPA-s dhe KPK-s kanë qenë ose janë nën presion të këtyre dosjeve të cilat e individ caktuar të politikës ja tundin për rreth syve për t'i bërë presion për të kaluar apo për të ndaluar persona të ndryshëm nga ky vetim. Zoti Çollaku, e njëjta pyetje. Po, zoti Pega, e filloja ty kur nisi në korrikun e 2016-ës. Ajo puthja biblike do të thoja e bekimit të reformës në kuvend, me 140 vota, ka nisur me probleme. Kanë votuar njerëz të cilët ishin me rekord dhe kriminale, kanë qenë të lumtur dhe dakord që votojnë drejtsinë tonë të re. Dhe kjo, në një trysni të pa precedent nga diplomatët që gjendeshin në Tiranë, kryesisht ambasada amerikane apo bashkimi evropian, dhe nisi keq, nisi shëmtuar. Si mundej njerëz të cilët janë dënuar për trafik droge, për vepra të rënda të prostitucionit, për vrasje? Gjithsesi ata ishin ligjvënës. Ishin ligjvënës, zoti Çollaku. Ishin ligjvënës që po votonin për drejtsinë e re dhe shihni çfarë kemi prodhuar. Po themi që kjo ngutje, kjo për të zëvendësuar, për të rritur kontrollin në sistem, është për të marrë cila palë të marrë kontrollin. Tani, zoti Çollaku, që të jemi korrekt.
Edhe në qovë se drafti që ata do votonin, do t'ishe një drafti cilë do cilë të një drejtësi të pa kapur, sigurisht që ata do të votonin. Fakti që shumë prej tyre kanë rezultuar deputete inkriminuar, nuk është kjo arsyeja që reforma në drejtësi është në këtë drejtësi. Draftusit, propozusit, dhe diktuesit e këtij drafti janë ata që marrin përgjegjësi dhe jo votuesit e saj. Tek po të shkojmë te draftuesit, po të shkojmë te draftuesit. Ne kemi përmendur shpesh, unë së paku nuk kam gëlluar ta them. Po tani fillim te draftuesit. Edhe tani ata janë që kanë hedhur para. Unë nuk e di se cili ka qenë interesi i Gjorgj Thorës dhe atij drafti që ka vdarë nga ambasadën me burgjën e tij. Si që ne si qeveri dhe si mazhorat, që kemi dhënë 100 milion euro për koncesionin, nuk i kishim 500 milion për reformën e drejtësisë. Po ja lam zotit filantrop që kishte kudo sot tashmë njerëzit e tij. Në poste kyçe në ekipet në sistemin drejtues, në KLG, në KLP, por veç këto njerëzve, ne kemi edhe njerëz të drejtisë, drejtësisë vjetër, të drejtësisë para viteve 90. Pra, shumica, po them, rreth 80% e njerëzve që janë drejtuesit e rinj të asaj çfarë ka dalë nga reforma, janë njerëz që kanë probleme të shkuar, janë njerëz që kontrollohen kollaj, janë njerëz që ndikohen, nuk janë njerëz të lirë, nuk janë njerëz të pavarur. Dhe këto njerëz jo të lirë, këto që nuk janë të pavarur, nuk mund të ofrojnë një produkt të lirë, një produkt të pavarur. Nuk mundet të themon se cili prej tyre, prokuror dhe gjyqtar, të marrë të panderë kryeministër, ministër, ish-ministër, deputet, apo zyrtar të lartë, për sa kohë e kanë bërë pasë dhe për penale. Në këtë rast, ne e kemi kapur reformën dhe nuk di se kush do ta lëshoj. Janë duke të hequr të gjithë nga pak, dhe më fort kanë për ta kutur se kanë për ta... Kanë për të arnuar, është duke u arnuar. Unë e kam një shpresë të paktën nëse ambasada amerikane do të largoj duart e politikanëve shqiptarë nga reforma, atëherë ne do të kemi një produkt të ri. Ne kishim jo më larkë se një javë më herët të shemin e të adrit. Duhet ishim me njerëz, me zyrtar, me kryetar bashkie, me pushtetar të pandehur sot. Vepra është kryer publikisht, është konsumuar përpara kamerave. I vepra e rënd penale. Të duar të vriten njerëz. Dakord, Qollaku edhe Vezaj. Edhe një pyetje të fundit, sepse tashmë jemi në fund, kemi kaluar gati 90 minuta nga fillimi i emisionit. Zoti Rama u shpreh pas shqetësimit të ambasadorës Juri Kim, se të gjithë djajt kanë zbritur në tokë. A keni ju një perceptim se kush janë djajt si pas Edi Ramës që janë në tokën tonë? Qofse me lejoni, Basir, unë po mendoj që Rama, kryeministri Rama u bë kohë tashmë që ka marrë detyrën e oficerit policisë, inspektorit të ndërtimeve, gjyqtarit, prokurorit, policit, të gjitha rolet të virologut, të doktorëve, të gjitha rolet tashmë zoti Rama po i ushtron. Dhe derisa Rama vetë thotë që, për themi rastin konkret të dhuna e policisë ndaj personave ose artistëve të teatrit, që kryeministri del dhe deklaron që nuk ka asnjë procedim penal ndaj punonjësve të policisë, nuk duhet të nis asnjë gjë për punonjësve të policisë. Nuk e tihun se cilët djajt presim ne të jenë në tokë kur vetë kryeministri luan rolin e prokurorit, gjyqtarit, oficerit, të gjitha i bënë së vetë, dhe ne presim djajt të tjerë në tryhes ku unë këta nuk e kuptoj. Se për cilët djajt po flasim, ku vetë politika dhe vetë kryeministri dënon njerëz, gjykon, konstaton, të gjitha i bënë vetë. Unë nuk e kuptoj me cilën djajt presim që të zbresin tokë. Rastin, kush quhet djajt, ne që po denoncojmë faktin që antarët e KPK-s, mos themi 8-9 prej tyre, antarët e KLP-s, kanë të shkuar me problematike, ne nuk e di, nuk jemi mësuar tashmë me deklaratat e të zotit Rama, edhe në kohën kur thoshim ne që është mbush Shqipëria me kanabis, taj na quhen të fronti së keqës ndaj Shqipërisë. Kështu që Rama thjesht për të justifikuar ose për të mos mbajtur përgjegjësi fillon e faturon tek tjerët. S'ka mbajtur përgjegjësinë herë deri tani për çdo deklaratë që mund të ketë bërë. Zoti Qollaku? Po, duke qenë se kryeministri ka qelsat e ferit, unë kam përshtypjen se e ka më së miri inventarin e djajve që i njeh konkretisht me emra. Ne duhet të rendisim të gjithë e dim, duke filluar nga engjëjt e caktuar ministra prej tij, si engjëllit Tahiri, Engjëlli Gjafa, Engjëlli Gjiknori,
që kanë bërë tormetet me vota, me trafiqe, me krime. Kryebashkiakët të cilët janë dënuar për trafiqe dhe për vrepa të rënda penale, të vendimet penale të cilëve kanë ardhur nga drejtësitë e vendeve të huaja, a hyn këta të engjit apo të djajt? Pra, Rama e ka një listë transparente, na e ka bërë të ditur edhe ne shqiptarë kush janë, qofshin ministra, deputet, një pjesë e cilëve janë larguar për shkak të ligjit të dekriminalizimit. Kryebashkiakët që pritet të largohen sepse janë të dënuar për vrepa të rënda. Ministra do të thotë janë larguar sepse veta e pjesë sipas akuzave zyrtare të organizatave ndërkombëtare të trafikut të drogës apo kanë pasur familjar vëllëzër dhe të afërt. Këto njerëz bashkëpunëtor të afërt, qeveritar, drejtor të përgjithshëm, deputet që Rama i ka marrë nga organizatat kriminale, dhe i ka bërë qeveritar, pushtetar, kryebashkiak, emri të cilët u vendos me se ka qenë dosi i qeveritetit i kryeministrit për t'i caktuar djajt dhe për t'i bërë të ditur në komentarëve që unë e di se kush janë ata. Është dosi i qeveritetit që duhet marrë në konsiderat dhe nga prokuroria speciale. Zoti... Pa, duhet t'i besoj kryeministrit, t'aftoj atë dhe t'i atë djajve për t'hapo qeshtjet penale. Zotë Gjellako, falem deri. Ndoshta ka menduar edhe për këto kriminelet e fundit, ndoshta ka menduar edhe për këto kriminelet e fundit që po dalin nga burgu, si rasti i bajrave në Shkodër, apo rastet e lirimit e shumë personave me precedent të rrezikshëm nga burgu në Shqipëri, me arsyetimin e Covidit. Pra ka qelësat e ka po. Nga burgjet janë një dosje më këtyre muajve. Zotë Vezaj, Zotë Gjellako, falem deri. Falem deri që me dhe suksese. Falem deri edhe një herë.